Tre persona dyshohet se kanë kryer atentatin e dhënshëm në Bradashesh të Elbasanit, ku mbetën të vrarë Lulzim Bitri dhe Ardian Çollaku. Burime nga grupi hetimor bënë me dije se viktimat kanë qenë në survejim nga autorët prej ditësh deri në momentin e ekzekutimit, në dalje të një bar kafeje. Pista kryesore e hetimeve deri në këtë fazë dyshohet të jetë bërë përfshirja e viktimave në disa prengjarjeve kryesore në qytetin e Elbasanit. Për Lulzim Bitrin kras lidhjeve të aferta me talo qelën, po hetuet edhe mundësia e një hakmarje, pas i vëla i ti ka dyshime se ka qënë vëshgues në vrasjen e trefish në 2018 në Elbasan, ku vran Endrit ndri arben dylgjeri dhe një shtetas turk. Sa ka për ardian qolakun, i njërë ndryshe dhe me mbjemri subashi, dyshimet lidhen në përshirjen e ti si person në djeni për vrasjen e everes Chakës më 11 maj të 2021-it, Një person kuj gjithashtu me precedent penal, pavarësisht dëshmive të shumëta të mara nga grupi e timor dheri në këtë fazë, hetuesit ende nuk kanë përcaktuar nëse të dy viktimat kanë gjënë objektiv apo vetëm njëri prej tyre. Për këtë njarje, hetuesit kanë sekuestuar dhetra kamera sigurie ku ka dyshime se nga mund të jenë larguar autorët, dërsa janë shëqëruar në 20 persona, dëshmije të cilve nuk i kanë dimuar ato në identifikimin atentatorve.